Lagja 13, ose si që njëhet ndryshe dhe zona e plajit, ishte një nga më të prekurat nga tërmeti i 26 në Dorit. Këto bloqe palatesh janë dëmtuar si pas banorve, por ndonë se ka kaluar tashmë 2 javë që nga tërmeti i tmerrshëm i 26 në Dorit, si pas banorve, askush nuk ka ardhur të bëjë një ekspertizë për gjendje teknike, gjë që i shkakton atyre tmerr dhe frikë. Në këto kushte ata shprehen se nuk banojnë në palat dhe janë në pritje të ekspertizës për të përcaktuar gjendjen e palatit. Problemi kryesor është që banesat nuk janë qeverifikuar. Një, duhet dim garancinë e banesave. Duhet vinë për riparimin. Ne akoma simi hava, për çdo gjë jemi jashtë loje. Deri më sot që po flasim, ka ardhur dikush tasho shtëpinë, pallatin? Deri në këtë moment asnjëri s'ka ardhur. Ne jemi në pritje. Që kur të vinë, nuk e dim. Ndërkohë që ju për momentin i larguar nga banesa, nuk rini këtu? Jemi larguimi në hotel, që e hoteli? Kalavera, jemi ke moli i robit. Për momentin, kërkëm sa ma shpet me ardhë ato inxinjet e qefitimit, në apin garancin. Shpit janë prishu, janë të dëmtu, me njëri s'ka ardhë fare me na i pa, tani ne nuk dim ku të shkojmë. I kemi thonë atyre, hajde një shikoni, vinë një shikojnë, do vinë të vendosin të huaj. Tani, du një zjedhje sa më shpet. Ju ndërko ku qëndroni? Këta afme tonë, po qëndrojmë. Jashtë jemi. Problemin e kam të më të madhë, ne kemi në palatin këtu në lagjen 13 plajsh. Ky palat është palat një për nemen është e skaduar. Nuk ka dorë të vijë një nga qeveria. Mi kanë dërguru me letra, dhe bilezi kanë dhe me letra në dorë Gramoz Durqit. Për turp të kënë qeveria jonë që s'po vetë dorën të palati. Që sot njerëgjë po rrinë për jashta, unë kam po rrinë po bëjnë, jo pakë po i thonë 10 ditë unë rrinë me prikë në shpi. Të ikin, kam prikë, s'kam për vete. Të rrinë unë të shikë këtu, të duke qarë me prikë këtu në shpintime, të ke për turp për dirama. Ka ardhë dikush për të parë palatin? Palatin, a i pronarë që ka ardhë këtu ka qenë, është pronarë e që në Anduro, është i korruptur komplet. Palati bën, dhe shpia bën 50, e ka shkru atje 27, për turp të ketë. Lekët i këthejnë atyre që vranë, lekët i kamarnime, të jajabim atyre të bëjmë një lapidare tjetë për të gjithë Durrësin. Se i thonë nëntë veta, jo vetëm qau ajo familje, për kemi qarë të gjithë shqiptarët. E ta kemë për turp që nuk vinë të verifikojnë gjendjen. A i të vinë këtu të verifikojnë vetë, e dirama mos e zeli gjumi. Mos të shkojnë mua në për shtetet marri lekët, i do për të vjedhur. Këtu të japi lekët, të japi poplit, të japi shokvet, të japi familjarvet. Për mjenë keqë që unë sot qaj me lotë këtu. Përse, punova një jetë të tërë këtu në migracion. Edhe sot unë të jetoj këtu në për jashta. I lutem edhe po rritë kunati sot, po të falë shpinë sot, hajtë këtu sot, dhe më ka falë u shpinë, po dole ajo shpinë, nështë në kemë, sot hajtë shpinë, ta kam falur, po të si do më falë e shkitë, ajo është pa drita, është pa sëvatur, hajtë sot, e rebet qire të gjithë qimtaret, si që më thot kunati im, hajtë të japë shpinë, i bet qire të gjithë të japin e të falë shpinë kur ka tepër. Du jam s'ka njëri më në pak. Që vinë gjithë dajë gjëndatë. Thank you.